Ish-kryeministri Sali Berisha nuk do të mund të marrë pjesë në seancat plenare në kuvend, të paktën sa kohë ndodhet në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit rrëzoi këtë të premte kërkesën e ish-kryeministrit për të lejuar të marrë pjesë në jetën parlamentare. Ishin avokatët e ish-kryeministrit Gens Gjokutaj dhe Sokol Mëngjesi që paraqitën në SPAK kërkesën e Berishës, e cila nuk u pranua nga prokurorët Arben Kraja dhe Enkelejda Milonaj. Prokurorët Kraja e Milonaj kanë dalë në konkluzionin se kërkesa e Sali Berishës është e pamotivuar dhe pabazuar, e për këtë arsye kanë vendosur ta rrëzojnë. Ish-kryeministri Sali Berisha kërkoi të lejohej dhe të merrte pjesë në seancat plenare, duke e motivuar këtë me të drejtat e tij politike dhe detyrimet ndaj zgjedhësve të tij, për sa kohë gëzon mandatin e deputetit. Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpiak me mbikëqyrje policore për 24 orë, që prej mesditës së 30 dhjetorit 2023, nën hetim për korrupsion gjatë privatizimit të ish kompleksit Partizani, ndërkohë që grupimi rithemelimi i drejtuar prej tij vijon aksionin politik duke mbajtur të bllokuar kuvendin dhe komisionet parlamentare edhe në këtë sesion të ri plenar.